Të nderuar koleg, të dashur bashkëqytetar, tradita e kërkon që në çdo nisje apo rinisje të një pune të urohet punë e mbarë. Por sot nuk është rasti. Dhe kushdo që pyet pse, përgjigja është e thjeshtë, sepse qeveria Edi Ramës e ka shëndërruar këtë sallë në parlamentin e punëve personale. E ka bërë të tillë sepse pushteti Edi Ramës është personal, absolut, kundër interesit publik. Sot jemi vetëm në letër një republikë parlamentare, por në fakt këtu nuk sundon as ligji, as kushtetuta, po vullneti i vetëm një njeriu. Këto 12 vite janë treguesi më i qartë se për pushtetin e tij personal Edi Rama është i gatshëm t'i vër flakën Shqipërisë. I ka vënë flakën konkurrencës, ka djegur ekonominë e tregut, ka shkrumbuar vendet e punës, ka shkretuar qeverinë nga rinia dhe profesionistët, duke i detyruar të ikin brenda një dekade rreth 1 milion shqiptar. Çfarë nismash ka marrë ky parlament në interes të qytetarëve? Zero. Ka ulur taksat? Jo. Përkundrazi i ka rritur ato dhe e ka bërë në mënyrë më barbare, më të dhunshme, më arrogante, duke grisur dhe shkelur kushtetutën. Dhe këto nuk janë fjalë, janë akte publike të verifikuara nga gjykata kushtetuese, ku së fundmi shfuqizoi taksën antikushtetuese të profesioneve të lira. Një betejë që ne si opozitë bëm dhe fituam bashkë dhe përkrah qytetarëve dhe profesionistëve të lirë. Nuk ka bërë kjo qeveri dhe ky parlament noteri i qeverisë ndonjë punë të mirë që sot të kishim mundësi, ashtu si dy kolegët e mi parafolës, t'i thonim punë të mbarë. Dhe unë kam bindjen që ky sesion që ne sapo nisim nuk ka për të qenë ndryshëm nga 11 vitet e ke qeverisë së Ramës, sepse vullneti i kësaj majorance nuk do të jetë për të bërë punë të mbarë në shërbim të qytetarëve, në shërbim të interesit publik. Praktika ka treguar që shumica në këtë sallë nuk ka vullnet për debatuar ligje, nisma apo vendime që shkojnë në të mirë të qytetarëve. Kjo majorancë, kjo qeveri e ka kthyer kuvendin në noter të ligjeve klientelistë, të vendimeve korruptive apo në sallën ku më shumë se kudo, ndoshta në gar vetëm me godinën e mbledhjeve të Këshillit Ministrave, shkelet dhe dhunohet kushtetuta, mbrohet interesi një grushti njerëzish, i jepet zë propagandës qeverisë për mbuluar aferat korruptive. Kuvendi për fat keq në vitet e fundit është kthyer në organin që dhunon më shumë ti kushtetutën. Dhe këtë nuk e them unë për politikën e ditës dhe as për retorik politike. Është fakt. Vetëm në sesionin e kaluar, gjykata kushtetuese e ka zënë kuvendin, nënkupto shumicën parlamentare, në flagrancë në shkeljet kushtetutës në më shumë se 5 raste. Por çfarë do të thotë kjo? Lajthitje apo padije e kolegëve të majorancës? Jo, sepse opozita i ka paralajmëruar të gjitha iniciativat që kanë qenë antikushtetuese, por paralajmërimi ynë ka rënë në vesh të shurdhët. Dhe kjo nuk ka të bëjë vetëm me arrogancën nga qëndrimi gjatë në pushtet që ka kapur majorancën. Kjo ka të bëjë mbi të gjitha me mendësinë që ka kjo majorancë në raport me shtetin ligjor, në raport me normat demokratike, në raport me qytetarët apo në raport me vetë të drejtat dhe liritë e opozitës. E kujtojmë të gjithë betejën disa mujore të opozitës. Për çfarë bëm ne atë? Thjesht për respektimin nga majoranca i të drejtave kushtetuese të deputetëve të opozitës që lidheshin drejt për drejt me instrumentat e kontrollit ndaj majorancës. E dëgjova sot kryetaren e kuvendit a thua se nuk ishte jetuar gjatë sesionit shkuar në Shqipëri që thoshte duhet përdorim mekanizmat e kontrollit.